Spektatorët e vegjël në shoqërinë e prindërve të tyre kaluan së bashku një pasdite të bukur në sheshin pranë Shatërvanit në Veripoj, teksa teatri i kukullave i kryeqytetit shfaqi për ta pjesën Roza dhe Fati me regji të Medigurës, bazuar në tregime të moçme shqiptare. Kjo shfaqje erdhi si bashkëpunimi i Qendrës Kombëtare të Kulturës për Fëmijë me Bashkinë Shkodër. Prandaj puna e sot do të shërbej brezave që do të vinë më. Rozafa është një nga legjendat më të bukura dhe më domethënëse të folklorit shqiptar. Tre vëllezër duan të ngrenë një kala, por përpjekjet e tyre rezultojnë të kota. Ata punojnë gjithë ditën dhe në mëngjes kalaja është e shëmbur. Për ta mbajtur në këmbë ndërtesën e tyre duhet një sakrificë e madhe, morosja një gruaje. Në përfundim të shfaqjes aktorët e konsiderojnë si një mundësi të mirë për të qenë më afër fëmijëve këtur veror të tyre me teatrin e kukullave. Është një eksperiencë shumë e mirë sepse ben shfaqet këtu jashtë, takon fëmijë të rinj, ata që s'kan mundësi të vinë në Tiranë, ju sillim teatrin këtu afër. Është një turne shumë i këndshëm. Sot kishim shfaqjen Roza dhe Fati, që është edhe për Shkodrën tuaj. Çdo qytet, çdo fshat, çdo qytet ka eksperiencë komplet ndryshe, qoftë reagimi i fëmijëve, qoftë reagimi i të rriturve. Dhe për çudi sot në Velipoj reaguan fëmijët goxha mirë. Është pak shfaqje e vështirë. Është legjend shqiptare, nuk është komike dhe nuk është se të bën për qeshur fëmijët, po që reaguan goxha mirë. Pas Veripojës, shfaqja kukullave Roza dhe Fati do ta vijojë turin veror sot me ndalesën e rallës që do të jetë qyteti i Shkodrës në sheshin para teatrit Migjeni.